Mirëse erdhët në javën e parë dhe ditën e dytë të trajnimit ton të Krishtlindjes për ungjillizim dhe ndarjen e Krishtit me të tjerët. Sot ne do të flasim për mënyrën se si lutja mund t'ju bëjë ju guximtar. Në programin e sotëm ne do të flasim se si përmes lutjes ju mund të bëheni të guximshëm edhe të ndani dashurinë e Perëndis me pjesëtarët e familjes që ju i doni aq shumë, me miqtë tuaj, me njerëzit me të cilët jeni në kontakt çdo ditë. Edhe është kaq e thjesht. Ju duhet të mbusheni me dashurinë e Perëndis. Edhe ju thoni, por pastor Semi, si mund të jemi mbushur me dashurinë e Perëndis? Ju mbusheni me dashurinë e Perëndis kur ju jeni të mbushur me frymën e Perëndis, sepse frytet e frymës janë dashuria, gëzimi dhe paqja, sipas asaj që thon shkrimet. Bibla thot tek Veprat të kapitulli 1 dhe vargu 8. Ajo thot, ju do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vinë mbi ju dhe ju do të bëheni dëshmitarët e mi në Jeruzalem, edhe në Jude, në Samari dhe deri në skajin e dheut. Ju do të keni kurajon të ndani dashurinë e Perëndis me njerëzit që janë më të afërt me ju, edhe me njerëzit që janë rreth jush. Në të gjithë botën, ju do të jeni në gjendje të ndani atë dashuri kur jeni të fuqizuar nga fryma e shenjtë. Tani, fryma e Perëndis është ai që ju a jep atë dashuri. Dhe apostulli Paul i shkroi kishës së Efesit edhe tha këtë në kapitullin 5 dhe vargu 18. Ai tha: "Dhe mos u dehni me verë, në të cilën ka shthurje, por mbushuni me frymën e shenjtë." Kështu, ju duhet të mbusheni me frymën e shenjtë. Edhe si mund të mbusheni ju me frymën e shenjtë? Para së gjithash, ju nuk mund të jeni edhe plot me frymën e Perëndis, edhe plot me mëkatin tuaj, edhe plot me frymën e Perëndis, edhe plot me ambicjet tuaja egoiste. Kështu pra, para së gjithash, ju duhet të rrëfeni mëkatet tuaja, aty ku e keni zhgënjur Perëndin, në çdo zonë që e keni zhgënjur atë, çdo dobësi në jetën tuaj. Rrëfeni ato para Perëndis, edhe pendohuni për mëkatet, largohuni prej tyre. Bibla thot, po ti rrëfejmë mëkatet tona, ai është besnik edhe i drejtë që të na fal mëkatet edhe të na pastrojë nga çdo paudhësi. Dhe pastaj së dyti, thjesht silleni jetën tuaj, çdo aspekt të jetës tuaj, dhe dorëzojani Perëndis. Thoni frymë shenjtë, merr kontrollin e jetës time, edhe jepjani atij çdo zonë të jetës tuaj. Ndërsa ju e bëni këtë, fryma e tij do t'ju mbush ju plot. Ai do të marr kontrollin, edhe jashtë jush do të rrjedhin dashuria, edhe gëzimi, edhe paqja, edhe durimi, dhe mirëdashja, dhe mirësia, dhe dashuria, dhe vetë kontrolli. Dhe ju do t'i doni ata njerëz. Ju do të keni një guxim të ri. Pikërisht t'u buron fuqia. Ky guxim që do të ngrihet për shkak se fryma e shenjtë është në kontroll të jetës tuaj. Kështu sot, thjesht gjeni pak kohë, rrini vetëm, lutuni edhe flisni me Perëndin. Së pari rrëfeni çdo gjë që është e gabuar, dhe pastaj së dyti, dorëzojani veten tuaj frymës së Perëndis, edhe shihni se çfarë do të bëjë ai. Ndërsa ju i kërkoni dhe thoni, Zot, më mbush sot me frymën tënde, edhe shikni se çfarë do të bëj ai, ndërsa ju jeni të mbushur me frymën e shenjtë.